E kush i këndon të këngës ulqinake me bukur se sadikët e hamajt, dajalare të gjyles. Tek sadikët, ndise i përher kënga e humori, kur detaret e tregtaret ulqinak e shkodran ktheheshin nga udhtimet e gjata në Adriatik jone me zdhe. Në ato ahengje, këndonte edhe Gjyla e vogël, për të heqër lodhjen detarve e tregtarve, sepse ata të gjithë kishin dëshirë të dëgjonin zënjën e saj të bukur e të ëmbël e adhuronin Gjylën. E kam përjetu kur ishte qartë xhamia, ja, kur ishte qartë, kur kanë dalë prej zbardhët prej me i tepit e dalë me prit dhe tartë. E kanë shkadrantë, për na vjen dita e dile, tanë shkadrantë u qunë në kamë. Mërë që qëfë shumë alisin dautit, ulqinaket janë me na. Ulqinak tanë fanatik e nuk di që ka thoi shëriati. Dojnë me ba varzat me hik, se mund dojnë adem kasrati. Aj ka qenë bejtërgjia maj fort atësa herë edhe gjyshi jemë me alisin dautit. Janë hangër si gjerë. Ju dini shumë bejtë, dini shumë kanë popullore, di, shumë vjersha, shumë... Di, i keni, di. I keni ruaj gjitha, i keni dikur shënume ju ata? Pa, une... Pa ta tregej ashtu si që më ka zemrë, shumë kam shenu, edhe shumë janë, për i kanë stivu këta. A aty të leti me marrin djenë të vazhët e kërdojnë. Tanë fëmijët i mi, djali i bje fizarmonikës së dhe tanëve instrumentave në uzi. Kurse djali Halili e rajkë në njështë i si baba. E vjen një gjuhë, të shumë di vetë nuk. Po nuk di, unë nuk dhej vetë më shqipë. Unë këtë i Sërbisht, unë këtë i Makedonqe, unë këtë i Bosanski, tamë kam di këtë. Banë me në Sonja Gjyl si ishte jeta femrave të mbuluara me boqe e byrde, ku nuk guxohej t'i shihej fytyra fare, edhe pse ishte një jetë tepër primitive, ajo shprehet se e ka pas edhe lezetin e vetë. Edhe pas 56 vite martesë, Sonja Gjyl është shumë mirë njohëse burrit e saj, për mirë kuptimin dhe tolerancën që ai ka treguar gjatë gjithjetës, edhe pse si që shprehet Gjylia, edhe ajo ka qenë një punëtore madhe, ka punuar ditë e natë për të përparuar. Na kena dalë në rrugë me qeçap, ose me boqe, me dimia, me byrde, une, vetë. Dhe të rinjve të cilet na ndjeken, jam shumë e sigur që nuk e din çka është byrdja. Spjegoj pak, çka është byrdja? Byrdja ishtë një pes e zes me mresh mi avu ftyrës dheri një to. Ti mi pa këtë dush e ty mas me të pa. Qoje pak shamin e balit kur mi bje për zjatë pazarit me atë shamin zes. Qoje pak shamin e balit sa ti shaf dysyt e zes. Janë edhe bebejta. Kemi dalë. Por si kemi dalë, ishë mërtu për shemë një djallë këshi. Aja ka marë nusën, për nëj, kemi të qkut e shna me pa nusën, djenë të ri, kanë dalë pëzarë me pa varësa. E si kanë mëjtë një pa ju, si një pa heshtë? Pa, ka qenë dhe një edhe që ka ditë me i, si më thanë, përshqu vetin. E janë mu edhe mrapa djenë, për. Kanë pas frikë. Mu kanë thanë, ke ishë vajza ka gollit. Se kanë pas babit, që ja i s'ka një. Ka qenë, asisoj që... Unë edhe jam mullu fartë edhe s'jam mullu fartë, pak sa e kam, i kam qilë sytë, ose e kam qumë mërden pak kështo. Edhe kene darë, kene shku, 5-6 vajza në njështë. Kene shku, që me qene dhe ma të lira, ka kisha, e kene dalë ka karulla, i kene quë dhe fare. Po treja. Treja pa. Sa vjeqe zakonisht janë blu vajzë? 16 vjeqe ke qene hymun shpi. E dhrymun e hymun shpi. Aha. E para meje 12 vjeqe. Me ja rraf kanë thanë vajzës të kullet venit. Moj e mëse dhashtë zoti, se di kënë natër për hanë. Thonë të baba jem jetë morë, sa ma shumë që të shtërnesh ma ka qështë.
duhet më ut, më bisedu, më këshilu.